Presidenti Amerikan Joe Biden kërkoi edhe 33 miliard dolar ndihma për Kievin. Nga Ukraina vin njoftime për luftimet e ashpra dhe zbulimet e reja në fakt të krimeve të trupave ruse. Presidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden ja ka paraqitur Kongresit Amerikan kërkesën për aprovimin e paketës më të madhe të ndihmave për Ukrainën deri më tani. Kjo kërkesë përfshin 20 miliard dolar në ndihmë ushtarake, 8.5 miliard në ndihmë ekonomike dhe rreth 3 miliard në ndihmë humanitare për civilet Ukrainës. Biden ka thënë se aprovimi sa më i shpejti fondeve është kritik dhe shtoi se e kupton që kërkesa e tij nuk është e lirë, por deklaroi se mos ndalimi i agresionit rus do të kushton shumë më shumë. Biden tha se deri me tani Shtetet e Bashkuara i kanë dërguar Ukrainës nga 10 armë antitank për secilin tank rus që është në Ukrainë. Por edhe një herë ceku se Shtetet e Bashkuara nuk janë duke luftuar kundër Rusisë, por duke ndihmuar popullin Ukrainës ta mbron veten nga agresioni. Ndërkohë, nga Ukraina është njoftuar se sulmi i forcave ruse në Donbas është intensifikuar edhe më tej. Sipas raporteve, luftimet e ashpra janë duke ndodhur përgjatë pjesës më të madhe të linjës së kontaktit, vijës e cila ndon rajonet që kontrollohen prej separatistëve pro-rus apo forcave ruse dhe ato që janë në kontrollin e Ukrainës. Megjithatë, forcat ruse nuk duket të kenë arritur të marrin territore të reja. Njëkohësisht, autoritetet ukrainase dhe grupet e ndryshme ndërkombëtare kanë njoftuar për zbulime të reja të krimeve të kryera nga trupat ruse në territorin Ukrainas. Vetëm në rrethinat e Kievit janë zbuluar trupat e më shumë se 1150 civilve të ekzekutuar nga ana e ushtarëve rus. Përderisa njoftime për zbulime të ngjashme vijnë edhe nga pjesë tjera të vendit, të cilat ishin në kontrollin e trupave ruse. Disa mediume kanë raportuar se deri me tani ukrainasit dhe hetuesit ndërkombëtar kanë identifikuar më shumë se 30.000 raste individuale të krimeve të dyshuara të luftës dhe kanë shtuar se druajnë që ky numër do të shumëfishohet deri në përfundim të ofanzivës.